ora 16. Po dëgjoni edicionin qendror të lajmeve në RTK Radio. Në vazhdim, titujt kryesor. Kryeministri Kurti kërkon nga Serbia që të propozojë marrëveshje për t'ia mundësuar komunitetit serb të votojë në Kosovë. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg nesër pritet të vizitojë Kosovën, takohet me krerët e vendit. Organizata botërore e shëndetësisë vizitoi spitalin në Al-Shifa në Gaza, thotë se është shëndruar në një zonë vdekjeje. Moti sot me diell dhe vranësira, temperatura më e lartë 6 gradë Celsius, nesër ngritje e lehtë temperaturash. Të nderuar dëgjues, përshëndetje dhe mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve në programin e parë të Radio Kosovës. Me ju në vazhdim jam unë Recep Tërshnjaku, operator në transmetim Astrid Demaku e redaktori edicionit Pezit Krasniqi. Kryeministri Albin Kurti ka deklaruar se me Serbinë duhet të ketë një marrëveshje të veçantë që t'i mundësohet komuniteti serb në Kosovë të marrë pjesë në zgjedhjet e Serbisë. Këtë kërkesë kryeministri Kurti e ka shprehur përmes një letre drejtuar shefit të misionit të OSBE-s në Kosovë, Michel Devanport, para zgjedhjeve të përgjithshme të 17 vjetorit në Serbi. Barda Shkreli. Përmes një letre drejtuar shefit të misionit të OSBE-s në Kosovë, Michel Devanport, kryeministri Albin Kurti ka thënë se Serbia duhet të propozojë një marrëveshje që të i mundësohet komunitetit serb të votojë bazuar në sovranitetin dhe pavarësinë e Kosovës. Derisa zgjedhjet lokale dhe parlamentare në Serbi të mbahen më 17 dhjetor të këtij viti, kryeministri Kurti ka thënë se propozimi i asaj marrëveshje nga ana e Serbisë ka për qëllim që të mundësohet që qytetarëve të komunitetit serb në Kosovë me shtetësi të dyfishtë të votojnë në zgjedhjet serbe jashtë zyrës ndërlidhëse të Serbisë në Kosovë. Dhe për këtë, sipas kryeministrit Kurti, është e nevojshme një marrëveshje e veçantë ndërmjet Republikës së Kosovës dhe Serbisë. Në letër po ashtu thuhet se Serbia duhet të negociojë një marrëveshje me Kosovën duke zbatuar edhe detyrimin e marrëveshjes bazë për kontribuim në marrëdhëniet e fëqinjësisë së mirë në bazë të drejtave të barabarta. Kryeministri Kurti në letër gjithashtu ka theksuar se çdo kërkesë e tillë duhet të marrë për bazë sovranitetin dhe pavarësinë e Kosovës si shtet i barabartë në përputhje me nenin 2 të marrëveshjes bazë të arritur si vjet ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Të hënën për vizit në Kosovë do të qëndroj sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg. Vizita e tij në Kosovë është bërë ditur nga zyra për media e NATO-s, e cila ka thënë se Stoltenberg do të takohet me presidentin Vjosa Osmani dhe kryeministrin Albin Kurti, po ashtu bëhet e ditur se pas takimit me presidentin Osmani do të ketë edhe konferencë për media. Policia e Kosovës ka thënë se ka marrë informacione për dy shpërthime në veri të Mitrovicës. Zëvendës drejtori për rajonin e Veriut, Veton Elshani, ka konfirmuar për Radio Kosovën se kanë qenë dy detonime, por se nuk ka të lënduar apo dëmë materiale. Këshilli Prokurorial i Kosovës ende nuk ka marrë përgjigje zyrtare nga presidenca për dekretim të Blerimi Sufajt, kryeprokuror të shtetit. Dekretimi i tij është refuzuar gjatë muajit tetor nga presidentja Vjosa Osmani. Juristët thonë se në këtë situatë e rrugës është që KPK të shpallë konkurs të ri për kryeprokuror të shtetit. Pajtim Çuni. Pas njoftimit që bëri presidentja Vjosa Osmani se nuk do të dekretoj për kryeprokuror të shtetit Blerimi Sufajn, Këshilli Prokurorial i Kosovës më 1 nëntor dërgoi përsëri në presidencë emrin e njëjtë për dekretim. Radio Kosova ka pyetur KPK-n nëse ka pranuar ndonjë përgjigje nga presidenca në lidhje me propozimin e tyre. Në një përgjigje me shkrim nga KPK kanë thënë se ky institucion nuk ka marrë përgjigje zyrtare nga presidenca. E nga presidenca ndërkaq nuk kanë kthyer përgjigje në pyetjen se kur do të vendos presidentja për dekretim apo refuzimin e sorishëm të kandidaturës së Blerim Isufajt për kryeprokuror të shtetit. Duke komentuar faktin se KPK dërgoi në presidencë një kandidat të refuzuar, profesori së drejtës kushtetuese Kadri Kryeziu thot se e rrugës është të shpallet një konkurs i ri. Në momentit kur presidencia nuk i nominon kryeprokurorin, në bazë të ligjeve në fuqi duhet shkohet prej pikës zero. Kapët konkursi për kryeprokuror të shtetit. Kjo është pak një situatë e cila nuk ka ndodhur më herët. Nga ana e tij, juristi Ehat Miftaraj nga Instituti i Kosovës për Drejtësi thot se është e pakuptim që KPK dërgoi përsëri kandidatin e njëjtë për kryeprokuror të shtetit. Për këtë pozitë rëndësishme shtetërore, sipas tij, duhet shpallur konkurs i ri. Në vetë raporti progresit, po tentoj edhe një herë se Këshilli Lokal i Kosovës të duhet që të fillonte më një herë me plasim ndryshimin e kornizës ligjore, akteve të mbrojtshme lidhur me procesin për kryeprokuror të shtetit, të shpallë konkursin dhe pavonesa të organizojë një proces të ri, të drejtë
pavor, pa anshëm dhe të bazuar në meritokraci. Radio Kosova ka pyetur Këshillin Prokurorial nëse veprimi i tyre i radhës do të jetë shpallja e konkursit të ri për kryeprokuror të shtetit. Nga KPK nuk kanë treguar nëse planifikojnë shpalljen e konkursit të ri, por kanë thënë se lidhur me këtë çështje do të njoftojnë me kohë. Ministria e Drejtësisë Albulena Haxhiu nesër do të jap dëshmi për rastin Dehari. Kjo është konfirmuar nga Ministria e Drejtësisë, e cila ka thënë se Haxhiu nesër në orën 10 do t'i përgjigjet ftesës për të dhënë dëshminë në raport me rastin Dehari. Sipas njoftimit, pas intervistës në ambientet e Ministrisë së Drejtësisë, Ministria Haxhiu do të mbajë konferencë për media. Të gjitha materialet e intervistat ekskluzive tani gjeni në kanalin zyrtar në YouTube. RTK Radio. Në 25 vjetorin e vdekjes së foshnjës Diturie Deliu, e cila vdiq nga plagët e marra në masakrën e Abrisë së Epërme, kryeministri Albin Kurti ka thënë se krimet që ka kryer Serbia në Kosovë janë të paharrueshme dhe të pafalshme. Foshnja 95 ditëshe Diturie Deliu u gjet e plagosur dhe e mbuluar me trupin e nënës së saj në masakrën që bën forcat serbe në Abrisë së Epërme. Bajazit Krasniqi. Kryeministri Albin Kurti ka kujtuar Diturie Deliu, foshnjën 6 javshë që vdiq si pasojë e plagëve që mori në masakrën e Abrisë së Epërme të 26 shtatorit e vitit 1998, ku u vranë 22 familjarë të saj nga forcat serbe. Në një postim në Facebook, kryeministri Kurti ka thënë se janë të paharruara dhe të pafalshme krimet e Serbisë në Kosovë. Diturie Deliu do të festonte si vjet ditëlindjen në 25. Ishte e vetmja që i mbjetoi masakrës së 26 shtatorit e vitit 98. I kishte 6 javë, forcat armatosura serbe ja masakruan 22 antar të familjes. Ajo u gjetë gjallë, fshehur në trupin e nënës Lumnie, nënës mburoi, ka theksuar kryeministri Kurti. Ai më tej ka thënë se dituria, martirja e re, nuk arriti t'ju mbietoj plagëve të forcave serbe, të cilët pamëshirshëm vranë masakruan fëmijë, gra e pleq. E mbietuara masakrës në Abrisë së Epërme nuk mbietoi. Ajo vdiq rrugës për në fshatin Tërdec, gjersa gjyshi saj Bajram Feza dhe hala e saj Bedrie Deliu Feza po dërgonin për në spitalin ushtarak të UÇK-s. Dituria është foshnja që fle përjetësisht, kështu është përjetësuar në pllakën përkujtimore. I përjetshëm është kujtimi për të, ndërsa të paharruara e të pafalshme janë krimet e Serbisë në Kosovë, ka shkruar ndër të tjera kryeministri Kurti në Facebook. Diturie Deliu vdiq me 19 nëntor rrugës për në fshatin Tërdec, derisa po dërgohej në spitalin ushtarak të ushtrisë shërimtare të Kosovës për shërim. Ajo i kishte vetëm 95 ditë, ndërsa u gjetë plagosur në trupin e nënës së saj të masakruar më 26 shtator 98 në Abrisë së Epërme të Drenasit. Lumir Abdixhiku është rizgjedhur kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës edhe për një mandat 4 vjeçar. Në kuvendin e 10 zgjedhor, Abdixhiku u votua unanimisht për kryetar të këtij subjekti nga gjithsete 332 delegat. Në punimet e kuvendit, Abdixhiku çmoi lart veprën dhe kontributin e të gjithë atyre që dhanë për ngritjen e LDK-s. Albulena Bytyçi. Në kuvendin e 10 zgjedhor, kryetari aktual i LDK-s Lumir Abdixhiku ka lartësuar veprën dhe kontributin e dhënë nga të gjithë ata në ngritjen dhe zhvillimin e LDK-s, partisë udhëhequr nga ish presidenti historik Ibrahim Rugova. Abdixhiku para delegatëve potencoi se programi politik i Lidhjes Demokratike të Kosovës e mban programin kombëtar për Kosovën. Jemi mbledhur këtu sot për shënuar kështu fazën e fundit të një procesi zgjedhor të nisur nga maji i këtij viti, formë e manifestimit demokratik të vullnetit të antarësisë të lidhjes demokratike të Kosovës. Të 350 delegatëve të zgjedhur, u uroi për detyrën dhe përgjegjësinë e marrë, keni marrë më të shenjtën dhe njëkohësisht më të shtrenjtën besimin e antarësisë së lidhjes demokratike të Kosovës. Ndër të tjera, ai tha se qysh para dy vjetësh kishte marrë përgjegjësinë më të madhe jetësore për të udhëhequr një parti me vlera, siç është Lidhja Demokratike e Kosovës. Dy vite e gjysmë më parë po qëndroja para jush me zotimin e rizgjetjes së rrugës përpara, si domosdoshmëri jo vetëm e shtëpisë sonë politike, por se edhe si detyrim patriotik i secilit nga ne, që shërbim ndaj vendit, si udhëtim identitar i lidhjes dhe i vetë shtetit. Pretendent për kryetar të kësaj partie ishte edhe ish deputeti i LDK-s Faton Bislimi, por antarët e kuvendit zgjedhor nuk ja dhanë fjalën pavarësisht insistimit të tij. Nën kryetari i kësaj partie, Gazmend Muhaxhiri, ka thënë se Bislimi është njoftuar nga kryesia se nuk ka të drejtë kandidimi pasi nuk është delegat i zgjedhur. Ndërsa në orën 17, LDK mban konventën programore ku do të shpalosen 100 zotimet.
Edhe ish kryeministri nga radhët e LDK-s, Abdulla Hoti, ka theksuar se rikthimi i lidhjes demokratike është i domosdoshëm për shtetin dhe vizionin e Kosovës. Në një postim në Facebook, ai ka shkruar se vitet kanë ndryshuar edhe nevojat e qytetarëve dhe sfidat e shoqërisë, por vizioni i LDK-s mbetet i palkundur, një Kosovë demokratike dhe e zhvilluar, e integruar në BE dhe NATO, e në miqësi të përhershme me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Lajme nga bota. Organizata Botërore e Shëndetësisë ka përshkruar Spitalin Al-Shifa në qytetin e Gazës si një zonë vdekjeje. Një ekip i përbashkët i OKB-s dhe OBSH-s i bëri një vlerësim spitalit pas pushtimit dhe evakuimit të tij nga ushtria izraelite, raporton BBC. Ekipi tha se ka parë prova të bombardimeve dhe vëreti një varr masiv në hyrjet e spitalit me mbetjet e 80 njerëzve. Ndërkohë raportohet se mbrëm dy gazetar janë vrarë nga sulmet izraelite në Gaza. Vera Pelaj. Ministria e Shëndetësisë e Gazës e udhëhequr nga Hamasi pretendon se 30 foshnjë të lindura para kohe u evakuuan nga një ekip i Kombeve të Bashkuara nga Spitali Al-Shifa dhe do të transferohen në spitalet në Egjipt. Një zëdhënës i ministrisë tha se ata u evakuuan nga spitali të dielën, raporton Associated Press. Një raport i Organizatës Botërore të Shëndetësisë në orët e hershme të mëngjesit tregoi se 32 foshnjë mbetën në një gjendje kritike pas një evakuimi masiv të pothuajse të gjithë të tjerëve nga spitali. Sipas njoftimeve të fundit, bëhet e ditur se dy gazetar janë vrarë në Gaza në një sulm ajror izraelit gjatë natës. Grupi palestinez për lirinë e shtypit konfirmoi se gazetarët Sari Mansour dhe Hasanoe Salim po punonin në kampin e refugjatëve Burei në Gaza qendrore kur u goditën, raporton Al Jazeera. Ndërkohë raportohet se sot ka pasur shkëmbime të reja zjarri në kufirin Izrael-Liban. Sulmet ajrore dhe granatimet izraelite goditën sot Libanin jugor, njoftoi agjencia kombëtare e lajmeve të vendit, raporton CNN. Forcat e mbrojtjes së Izraelit thanë se luftëtarët e mbrojtjes ajrore kapën me sukses një objektiv të dyshimt ajror që kaloi nga Libani, duke shtuar se avionët e forcave të mbrojtjes së Izraelit kishin shkatëruar infrastrukturën që i përkiste organizatës militante Hezbollah. Përveç kësaj, rreth 10 lëshime bombash mortajash u zbuluan drejt një zone paqësore që ra në një zonë të hapur afër Shlomit. Forcat e mbrojtjes së Izraelit deklaruan se ushtria po sulmon burimin e të shtënave në territorin libanez. Parashikimi i motit. Sot në Kosovë po mban mot kryesisht me vranësira dhe intervale me diell. Temperatura më e lartë shënoi 6 gradë Celsius. Sipas meteorologëve, moti i ngjashëm pritet të mbajë edhe nesër. Temperatura maksimale e ditës pritet të arrijë deri në 10 gradë Celsius. Të nderuar dëgjues, ishin këto të gjitha materialet e përgatitura për këtë edicion lajmësh. Ju falënderit për vëmendjen. Mirëmbrëmje.